Tradhtia është një nga dhimbjet më të thella që njeriu mund të përjetojë, por ajo gjithashtu është mësimi më i fortë për shpirtin. Ajo të mëson të mos i japësh zemrën lehtë, të njohësh vlerën e besimit dhe të kuptosh se jo çdo fytyrë e qeshur fsheh sinqeritet. Mos e lër tradhtinë të të bëjë hidhur. Le të të bëjë më të mençur, më të qetë dhe më të kujdesshëm në dashurinë që mban me të tjerët.